Arkivi I filmit mban sot në orën 19 në kinemasin e Plex, premierën e filmit të restauruar General Gramafoni. Biblioteka Kombëtare çel sot në orën 11 ekspozitën 100 vjetori I lindjes së shkrimtarit Jakov Xhoxha. Vijon nga sot në orën 19 për 4 netë radhazi në teatrin Metropol, shfaqja Tre Dimra e autores Tena Stivicic dhe me regji të Rozi Kostanit. Çelet sot në orën 11 në Galerin Fab, ekspozita me studenta atelierit të pikturës Ajo që mbetet, me kuratoret Mond Gjikopullin dhe Zef Pacin. Mbahet sot në orën 12 në Universitetin e Arteve, aktiviteti Stina koncertore me student violinist. Çelet sot në orën 17 në Galeri 70, ekspozita Sinfonia e Talljes me autor artistin Joni Kraja. Pret vizitorët për gjatë gjithë muajt në qendrën për hapje e dialog në Kryeministri, ekspozita Maestro Gjelos Gjokaj me 73 vepra të artistit të ndjerë nga Mali Zi. Ekspozita The Curse of the Eye, artistit Genti Korini, do të qëndrojë hapur deri në 7 maj në hapësirën bashkohore të artit Harabel. Mbahet nga sot në orën 19 për 4 netë radhazi në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës, komedia Borgjezi Fisnik e Molierit dhe me regji të Driada Dervishit.